Dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'juajin në Odeon. Mirë mbrama, na e mirë mbrama, Lora! Mirë mbrama të gjithëve, mirë mbrama Kosovë, mirë mbrama Shqiptarë, ku do që të jeni, e nga do që të jeni. E ja ku jemi bashkë, jemi këtu në sheshin e fjales e mirë, e këngës e bukur, këtu në Odeonin Pelazgo Ilir, në Odeonin Shqiptarë, jemi këtu në Radio Televizionin 21. Si për çdo javë, do të kemi shumë çka të bukur, do të prekemi edhe tema interesante, do të kemi mysafir të jashtëzakonshëm, do të kemi humor, metaforë, satirë, alegori, do të kemi këngë e shumë çka të bukur në mënyrë që në këtë vikend ju të kaloni sa më mirë, të kënaqeni me këngën e bukur shqipe, me humorin, me përvojën nga më interesante që bëhen si pista të ardhëmërisë tonë, që të hapim dyert e suksesit në bazë të përvojave të njerëzve që kanë dhënë, kanë çfarë t'japin e kanë mbartin në kurrizën e tyre një bagazh të tërë krijues, një piramidë të tërë krijuese. Oh, majnusja jonë, qamëri, të kënane të kam bi, kemi në një trual, një shtëpi, nuk në danas një njeri. Oh, majnusja jonë, qamëri, me kënane të kam bi, kemi në një trual, një shtëpi, nuk në danas një njeri. Oh, qamëri. E preferita që ta këndojmë me ta Duart Prokasin bashkë. Një këngë, se historia jonë është shumë interesante. Edhe këndojmë, edhe valzojmë, dhe lutojmë njëkohësisht. Edhe e përjetojmë bukur. Nga se është si duket krejt jeta jonë aty. Edhe vujtja, edhe dhimbja, edhe suksesi, edhe dashuria, edhe jeta sociale, edhe të gjitha jonë bashkë. E bashkë me ne është edhe vetë qamëria, plaga jonë, që kullon për 80 vjetë. Jemi në një përvjetor, në ta quajmë kështu në kuptimin më të mirë, e akademik që të duhet të realizoshin edhe akademit e tëra, për të sqaruar fatin tragjik të asaj pjeset e kombit ton, se unë e dëgjoj shpesh thojnë qamët, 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 qamët janë shqiptarë, si që jemi ne, Kosovar, apo Vlonjat, apo është pjesat dheut, po që dhemë e kullon gjak 80 vjetë. Kursonte, le të falenderojnë nga zemra ata që janë suportin i fuqishëm. E mështetja ju në mirë, sponsorët tanë, pa, Duart Prokitje. Duke filluar nga sponsori general që po ndërton një qytet me vete, pranë qendrës e Prishtines, e dizajnuar në nivellet të jashtëzakonshme, në nivellet të evropiane, botërore, një standard i lartë, shkon aty dhe nuk del pa shtëpi, park, rezidencë, realizuan nga Berisha Group Prishtinë.
E kush na veshe, kush na rregullonë, na ondullonë, na grimose. Prit, se kome fol Miria. Apo, e. E falenderojmë për zëmërsisht, Agonita herë në fushë Kosovë. Faleminderit, Agonita Skobojeva. Edhe, e kemi pas bërë si slogan buja ka buja, po në realitet në vazhdim do të vinë ato që sjellin humorin, alegorin, satirën, mbi të gjitha gazin në shtëpi tuaja, në shpirta ton. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! Mirë mbrëmë, mirë mbrëmë, mirë mbrëmë, dhe zemra që shtu. Gjithë për juve dhe për kejtë shqiptarët, ku dhe që janë. Gjithë frigohna që pebonë si Shqiponjen, Enver Hoxha i që i ka pas bokshtu. Kjera erë ko me bona, së së më pas ka shku me anja. Qështu, a? Ja, qështu. A, pa që shë jeni shpia juve, bre. O, no. Qëfar publiku i lezeqë. Dashurit madhe dhe për juve, se ko këtë shumë të mirë sonte. Qa? E, o, mëj të mirë. O, qa jëmë lëdhë, jëmë dikë të ngajtë maskonatit edhe sonë në zuna. Po, pse, qka të dufke qatë shumë që një këshë? Qysh mëri qa më dufke? Djali tina, po? Ka njësë me kalu me atë këshikën tonë në lasdrojkën. Ta ne, qa ko të kje që atë? Qa ko të kje që i ka propozu dhe martesë? Po, qa ka të kje që atë? Qështë mëri qa ka të kje që, për tja e din qa ka baja këtë njëtë vetë. A e din, so polici, so mishturi, so generali, so Abu Dhabi, so Dubai, so zëtë, e morën familje të ema? Pse bëllëmi, ma e zoja edhe ma e mirë nuk ka eqë. Po, lebe, ma e zoja nuk ka. A jo, ma mirë që i ka bo që ato që tashë? Se i bjen që ka përvoj pune, plus o me pedigre. Jo, po, po më radio në pytja, ajo nuk e ka, oj, zhyrë. E ka, bile pak ma theksun se une e ti bashkë. Pse kështë qyrë? Banist vetë, po. Gjipin e vetë, po. Shpin e vetë në deti, po. Plus biznisin e vetë. Shpiti ti paska? Po. Wow. Po na po knaqim të mverën, mori të shku të ullajo të nejtë të mukoll. E? Po, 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 shkojsh apra mi thonë të ngojt ati me marë sa ma qpejt, më smik bi dure. Jo, ka dalë shkojna bashkja u bojna për hajrë. Vesh para se me shkum, ja u bo për hajrë, duna njëherë me t'limu ka shpina dhe ka balli. E, psa qatë shumë po më dëjshë. Po nuk o që jom të dëdorë qatë shumë. Po? Po në shpinë duhna me këqyrë. Jatë ka ndollë, ja ka njësë me dëdollë krahte me loqës, janë balli ja ka njësë me dëdollë brinat e dreqit. Ja po bire, kiva, po në me, dhe të kalëzu. Unë isha kështu në top form. Nimea? Nimea? Gjina, djem të rrugës të mguc, bilem parëzit të ardhë. Pa, të ngajtën e pëmna njënë. Ta, a përshkoj me pi kafe, thash, pse? Po? Po, kom firmë teme, kom kamiona, kom bagjera, kom Mercedes, kom BMW, gjithë shka. A kia? Po ty apo të vinë fema në shofer? A e dinu në që kesh të të kaldu që jena të erë në vu pak shpinë. Po? E lore, kom thirat mjeshtrin me mindret gjamat. Po? Po e thira, erdë, se ma mirja njësë me punu mindret gjamat, a i gjalli punaj kja din. Po? S'kom di gjave që dira, bam, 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 bam. Pa frona thash, kusha, ta mjeshtri i gjamave. Mërë thash, unë një mërena e kam po punon, o, tha, unë jëmë thave që mëra, o, tha, për dritare. A, unë, e? Marë, të fshisë sëbë, të bëjtë sakër vizlim, ti marë do petale të randafila.
Ti gjuj në për tokë, në për krevet, te bëj romantik, o zëtë, të ti dhizit do qira, te bëj kitë subën me qira, që ta është ja bëj surprizë burit kër vjen. Pa. Vjen ajo në fapë në kam, o i zemër, o i lëqka o lëdha mujte, në ati kështu me entuziasm, në adin, dhe me kështu, ish nalë ajë qështu. A u dikë kusha? Ma prishi surprizën e gajtë. E kom një farë dosti, Bacon. A i thot dashuria bashkë shortore. Qka thot më ishme ditë? Njërë zilokin e... Po normal, një dashuria bashkë shortore shton njërzimin. E dashnia njërzore e vetëm e përsosat e ma shumë. A, e bukur. Natën e mirë! Natën e mirë!